Listat e sjell nga institucionet të ndryshme janë hartuar duke zbatuar kriteret e ligjit në mënyra të ndryshme. Fjallën e kam për këshillin e lartë të drejtësis dhe për listën e sjell nga prokuroria e përgjithshme. Listat e hartuara, duke interpretuar kriteret të njëjtat ligjit në mënyra të ndryshme duke zbatuar ato në mënyra të ndryshme, sillin një konkurrencë të pandershme dhe përjashtojnë kategoritë caktuar magjistratësh. Janë konstatuar që magjistratët dhe prokurorët nuk janë njohur me listat. Nga monitorimi i faqeve zyrtare të Këshillit Lartë Drejtësisë dhe të Prokurorisë Përgjithshme, listat nuk janë botuar. Duke cënuar rënd nenin 221, paragrafin 4, ku thuhet që në faqet zyrtare të institucioneve përkatëse botohet lista e kandidatëve që plotësojnë kushtet dhe lista me kandidatët që nuk plotësojnë kushtet. Jam plotësisht dakord që procesi të jetë transparent, jo vetëm formalisht dhe vizualisht, por edhe përmbajtësisht. Por unë kam vetëm një pytje për sekretaren e përgjithshme, e cila ka ndjekur të gjithë procedurat dhe komunikimin me institucionet, nëse nga momenti që kuvendi të paktën ka bërë publik ditën dhe orën e hedhjes së shortit, ka patur ankesa në drejtim të kuvendit nga prokuror, nga gjykatës, apo nga përfaqësues të institucioneve të cilat kanë për detyrë të sjellin kandidat të cilët janë ankuar në kuvendin e Shqipërisë, zyrtarisht lidhur me mohimin si pas tyre të së drejtës për të qenë ata kandidat. Dje ka pas një sensibilizim, vetëm nga një gjyqtar, duke u shprehur në mënyrë eksplicite vetë gjyqtari, që nuk kam të drejtën të ankohem në këtë fazë të procesit, por thjesht për ju bëjmë e dje që unë mendoj se nuk jam përfshirë në mënyrë korekte.